بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Të nderuar miq, pas këtyre referatave plot vlera dhe emocion, së fundmi unë do kërkoj vëmendjen tuaj për të referuar mbi temën e kulturës së bashkëjetesës së Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me të tjerët, pasi neve në jetën tonë të përditshme bashkëtojmë me të tjerët, me besimtarët musliman, me jo muslimanët, me të krishterët, edhe me fe të tjera. Do t'i bje shkurt, do mundohem sepse duke patë parasysh edhe lodhjen tuaj. Lindja e Profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të, është ngjarja më e madhe që mund të këndot në njëherë në historinë njerëzore dhe me dobishmja e të gjithë ngjarjeve, sepse ajo ndryshoi konfiguracionin, këndvështrimin dhe normat e këndvështrimit mbi jetën, mbi krijuesin dhe mbi moralin. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembull i pashoqë në promovimin e vlerave humane dhe në ruajtjen e dinjitetit të njeriu dhe bashkëtesës. Pasi ai mes të tjerash erdhi me misionin për të përsosur moralin njerëzor dhe për të bashkuar njerëzit mbi vlerat hyjnore. Në këtë prizëm, lindja e tij mund të konsiderohet pa egzagjerim si lindja e njerëzimit, pasi ai ishte që parashikoi dhe parashtroi kuptimin e vërtetë të ekzistencës, konsolidoi vlerat universale dhe mbodhi parimin që gjithë secili është i barabartë përpara Zotit. Bashkëtesa e tij me të tjerët ishte projektuar që përpara se ai të vinte në këtë botë, që nga Ibrahim alayhis salam, që lutej për ardhjën e tij, deri te Isa alayhis salam, që jepte si hariçin e ardhjes së tij. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam erdhi me një mesazh gjithëpërfshirës, i natyrshëm. Çdo kush do të përfitonte nga normat universale që ai solli. Nëpërmjet predikimeve dhe shembullit të tij, ai çrrënjosi brenda një kohe të shkurtër zakonat e egra të barbarëve të shoqërisë dhe bëri që ata njerëz të ndryshëm, të egër e kokfort, të mbusheshin me cilësi e virtyte të larta, duke i bërë mësues të botës njerëzore, shembuj të njeriu dhe shoqërisë njerëzore. Ai do qëndronte me vendosmëri rreth të drejtave të prindërve, të fëmijëve, fëmijëve, mysafirëve. Detyrimin që kishte gjithë secili kashi familjes së tij, ai fliste për vetkontrollin, për maturinë, për përkorjen. Kur profeti alayhiselam emigroi në Medinë, situata kaotike dhe pasiguria që ndihej në qytet e shtyu atë të mbledhte rreth vetes të gjithë faktorët për të nënshkruar një marrëveshje e cila njihet si karta e Medinës. Me këtë marrëveshje synoi paqja, afatgjatë, stabiliteti, bashkëtesa, pranimi dhe respektimi çdo grupi etnik dhe fetar. Të gjitha grupimet do të kishin autonomi fetare, etnike, tregtare, kulturore dhe ligjore. Duhet patur parasysh se shoqëria arabe asaj kohe ishte tepër larg mentalitetit të kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje ishte fryt i mesazhit universal të profetit, për ndërtuar një shoqëri ku çdo individ, pavarësisht besimit, racës apo gjuhës, ka të drejta të barabarta dhe këto të drejta janë të shenjta dhe të paprekshme. Kur hyri triumfues në Mekë 10 vjet pasi e kishin përzënë, qëndroi modestisht dhe nuk u hakmor ndaj askujt, por i fali ata. Edhe në predikimin e lëmthumirës, 10 vjet pas nënshkrimit të kartës Medinës, para 100.000 personave, profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, do të cekte çështjet kryesore që kanë të bëjnë me paqen sociale. Ai fore si gjakmarrja dhe kamata, këshilloi për drejtat e grave, për trashëgiminë, për barazinë e njerëzve përpara Zotit, pavarësisht racës që kishin. Te ky predikim i fundit, profeti u drejtoi të pranishme jo si besimtar, por si njerëz. O njerëz, thoshte ai në predikimin e tij, duke për të ditur se këto janë vlera dhe norma universale, gjithëpërfshirëse, përmbar njerëzimin. Fryma e dialogut që profeti e karakterizonte së pari duhet parë si besnikëri ndaj Allahut, ndaj Kuranit dhe ndaj misionit të tij. Ai ndoqi për herë rrugën e pajtimit, të komunikimit, të marrëveshjes. Drejtësinë dhe paqen botërore, feja që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kumtoi, e shikon si themelore. Mos lejoni që urrejtja e të tjerëve ndaj jush t'ju shpjerë në gabime dhe t'ju shpang nga drejtësia, i porosit Kurani ndjekësit e vetë. E drejta për të jetuar, liria e parashikimit e praktikimit të fesë, të gjuhës, të ligjit, të kulturës, të veshjeve, të tolerancës, e treguar ndaj jo muslimanëve, buron natyrshëm në fen tonë. Në një hadith, i cili i porosit drejtuesit musliman të trajtojnë mirë jo muslimanët, thuhet: "Unë jam armik i atyre që i bën padrejtësi jo muslimanëve, dhe me ata ndaj të cilëve unë jam armik do t'i laj hesapet në ditën e gjykimit." Asnjë musliman i cili beson në jetën e përtejme nuk do të rrezikonte me vullnetin e tij të lirë që ta armiqësojë me profetin në botën tjetër. Në një tjetër hadith thuhet: "Kush shpi për një jo musliman primoritet do të hidhet në zjarr ditën e gjykimit." Për të krishterët dhe hebrejt, profeti Muhammed si ehli kitab
i thartë të librit garantoi një sër privilegjesh, duke lënë amanet sjelljen me drejtësi ndaj muslimanëve. Në shumë marrëveshje ne hasim garancinë ndaj këtyre grupimeve. Ne i mbrojmë ata për shembull në një nga këto marrëveshje, sepse kristianët janë qytetarët e mi dhe për Allah unë jam gjithmonë kundër çdo gjëje që i dëshpëron ata. As gjykatës të tyre nuk do të hiqen nga puna dhe as murgjit e tyre nga manastiret e tyre. Në qovë se një femër kristiane martohet me një musliman, kjo nuk duhet të ndodhë pa aprovimin e saj. Ajo nuk duhet ndalohet të vizitoj kishën e saj për të lutur. As kush nga vëmetrim nuk duhet të shkel të pak derin ditë në kiametit. Profeti ynë do të ngrije në këmë dërsa kalon të gjenazja një hebreu që në atë kohë kishin bërë 1001 të zeza ndaj muslimanëve, por profeti respektoi atë duke vlerësuar se edhe ai, edhe pse jo musliman ishte një njerëz dhe si i tillë duhet të respektohej. Ka dhjetra raste, ajete, hadithe, të cilat tregojnë frymën e tolerancës së bashkëtesës së muslimanëve me të tjerët. Ndonjëherë në kohën e sotme faktikisht neve përballemi edhe me leximë gabim të njerëzve caktuar edhe të besimtarve ndonjëherë të ajeteve të Kuranit apo të haditheve të profetit, duke ignoruar komplet interpretimin që i bëri profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, interpretimin që i bën sahabët e nderuar, dietarët e ummetit që atëre Ibn Abbas apo Ibn Mesud apo Zamahshariu më vonë apo Gazaliu apo Bedjuzamani e të tjerë komentues të shquar të Kuranit, të pranuar nga gjithë ummeti dhe rroke ndonjëherë që të komentojnë ajetet të caktuara në këndvështrim konfliktual ndaj njerëzve. Në procesin e dialogut me besimet e tjera, ne shohim se profeti alayhiselam dhe ndjekës të tij kanë ndjekur rrugën e fokusimit në çështjet që i bashkojnë. Në letrën që i dërgon Herakliusit, perëndorit bizantin, profeti i vënë duke pikërisht besimin në një Zot si pikë të përbashkët. Për shembull, në ajet thuhet kulia ahlul kitabu ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, pra o iftar të librit, eja të bijem në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, se ta adhurojmë vetëm Allahun deri në fund të ajetit. Po ashtu shumë të më thënë se është letra që i dërgon për iftërinëve të Nexranit, që në fillim të letrës shkruhet: me emrin Allahut, Zotit të Ibrahimit, Ishakut dhe Jakubit. Profeti gjen këta profet të cilët janë të përbashkët, që edhe ata i vlerësojnë. Nga Muhamedi për iftërinëve të Nexranit. Nuk thot nga Muhamedi i dërguar i Allahut, por nga Muhamedi për iftërinëve të Nexranit. Pra profeti alayhiselam e fillon dialogun nga pikat e përbashkëta, e madje duke e vlerësuar bashkëbiseduesin. Më pas delegacioni në Xhanin do të vinte, do të qëndronte për disa ditë në xhamin e profetit, do të respektoheshin, do të mbaheshin si mysafir të nderuar, aq sa do të bënin dhe mesh brenda xhamisë profetit, që do habiste edhe shumë nga sahabët e profetit për këtë nivel mirëkuptimi të profetit tonë të nderuar. Vlerësimi i profetit alayhiselam për Nexhashiun si mbreti i drejtë është një tjetër hap drejt dialogut dhe vlerësimit të normave të përbashkëta. Ashtu u thaj sahabëve të shkonin, sepse është një mbret i drejtë atje që mban drejtësi, një mbret sepse ai është besimtar i krishterë. Mendoj se ndër të tjera është edhe ky vlerësim që ka ndikuar Nexhashiun që të pranonte mbrojtjen e muslimanëve dhe më pas që të bëhej musliman. Në edukatën e profetit ne shohim se ai kërkonte pretekst për të komunikuar, për të bashkëpunuar, e nuk përplaste të vërtetat në fytyrë të tjerëve. Interesant është dialogu i Xhaferi ibn Ebu Talibit, një nxënës besnik i profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam me Nexhashiun, mbretin e Abisinis, kur Amr ibn As i kërkon këtij të fundit i kthej muslimanët në Mekë. Ai rroket madje i thoi se Amr ibn As i thot Nexhashiut, shikoj se këta mendojnë keq për Meryemën edhe për birin e saj. Nexhashiu e pyet Xhaferin radiallahu anhu, i thot, çfarë shkruhet në librin tuaj për Isain alayhis salam, për Meryemën? Dhe Xhaferi radiallahu anhu fillon dhe lexon versetet nga verseti 16 tek verseti 34 i surës Meryem, që fillon fet kur fill kitabi Meryem deri te dhalika isa ibn Meryem qawlul haqq alladhi fihi yamtarun. Dhe trego pra nga versetet e Kuranit dhe trego o Muhammed sallallahu alaihi wasallam libër për Meryemën, ku u tërhoq nga familja e saj në një vend në lindje duke fshehur veten nga ata. Ne i dërguam shpirtin ton, i cili u paraqit asaj si një njeri i plot. Ajo i tha: "Un kërkoj që të më mbrojë gjithë mëshirshmi prej teje, nëse i friksohesh Allahut." Ai tha: "Në të vërtetë un jam vetëm një i dërguar i Zotit tënd që të udhurojë ty një djalë të pastër." Dhe vazhdon ajeti deri në fund, ku ajeti fundit, ajeti 34 është: "Ky është Isai i biri Meryemës. Kjo është fjala e vërtetë për të cilën ato dyshojnë dhe diskutojnë." Nexhashiu ndikohet, për iftërinë mbyten lot. Edhe Kurani merr si ajet kuranor këtë dhe e shpjegon në një ajet. Dhe Nexhashiu bën një vi në tokë dhe thot: "Mes nesh dhe jush nuk ka ndryshim as sa kjo vi," thot. Dhe kthehet Amr ibn Lasit dhe i thot që
edhe sikur gjithë botën të më japësh, edhe sikur një mal me flori të japësh, ta citojmë, nuk do t'i kthej këtë aty, nuk do t'i jap. Këtu shikojmë edhe zgjuarsinë e Xhafer ibn Ebu Talibit, i cili fokusohet në gjërat e përbashkëta, sepse po të shikojmë ajeti që vjen më pas, pra ndalon të ajetit versetit 34. Te versetit 35 ka një çështje ku ne nuk bijem dakord me të krishterët, por ai nuk e fillon dialogun me konflikt, por e fillon me gjërat që janë të përbashkëta. Dhe në ajet thuhet, ajet 35, Allahu nuk ka mbetur të marrë dikë për birr, qoftë i lavdëruar ai. Pra nuk e lexon. Në një koment që Bediuzzamani i bën të vërtetës, thotë që e vërteta duhet të thuhet në çdo rast, por duhet të thuhet gjithmonë e vërteta, por jo në çdo rast je detyruar që të flasësh pra. Por fatkeqësisht shumë kush dhe nga ne muslimanë përpiqen që të gjejnë argument që shpalosin gabimet e tjerëve apo që përjashtojnë nuk lënë vend për hulumtim, për dialog edhe për zbutje zemrash. Për më tepër mesazhi hyjnor që profeti na përcolli Kurani bën thirrje që njerëzit të drejtohen me fjalë të buta edhe tiranëve si faraoni kur bëhet fjalë për komunikimin e Islamit. Kurani tregon për urdhën që u është dhënë Musa dhe Harun. Shkoni të dy të faraonit se ai vërtet e ka tepruar. Ati i thoni fjalë të buta, ndoshta ai mendohet dhe friksohet. Vetë profeti Alayhiselam ka zgjedhur rrugën e marrëveshjes, qoftë me marrëveshjen e Medinës me hebrejtë e krishterët, marrëveshjen e Hudejbijës, marrëveshje specifike me krishterët e Nexhanit, Shënkaterinës e tjerë. Nuk është e tepërt të thuhet se mirësia aty i rrihte në syën e buzë. Vështrimi i tij vëllazëror, fjalët e tij që preknin thellësinë e zemrës, patën zbutur mjaft njerëz të egër që kishin shkuar për ta vrarë atë. Dietarit hebre Abdullah bin Selami i mjaftoi ta shitë profetin tonë dhe të lidhej fort me kauzën e tij. Në këtë fytyrë nuk ta gënjeshte, do të thoshte ai dhe do të ndiqte profetin deri në fund të jetës. Butësia dhe mëshira ishin natyrshmëria e tij, ishin pjesë integrale e personalitetit dhe misionit të tij fisnik. Edhe me jo besimtarët, profeti nuk ndoqi rrugën e përjashtimit, por të kumtimit. Për shembull, rasti i xhaxhait Ebu Talibit, i xhaxhait profetit, nuk i tha atij si kundër dëgjojmë shpesh fatkeqësisht edhe në rrethet e muslimanëve, të thoshte qafira dhe ta largonte, ti je pa besimtar, por e kumtoi atij 10 herë deri në fund të jetës dhe e nderoi dhe e vlerësoi. Pavarësisht ai nuk u bë besimtar, sepse zemrat janë dorë të Zotit, e di ai që udhëzon. Gjithashtu edhe ne nuk mund të jemi përjashtues, denigrues, e aq më pak ofendues. Mos i shani idhujt që ata i adhurojnë në vend të Allahut në mënyrë që ata mos shajnë Allahun armiqësisht nga padije, na porositën e Kuranit. Pra edhe idhujt e tyre, pra mos të flasësh keq edhe për kur ata bëjnë si thua në zullumin më të madh sipas Kuranit, pra shirkun. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte gati të falte gjithë botën, edhe sikur vetëm që një njeri i vetëm të bëhej besimtar, të njihte Allahun dhe të jeton dhe të shpëtonte përjetësisht. Tradita e profetit tonë të nderuar na mëson se njeriu së pari meriton të respektohet se është njeri dhe është vepër dhe krijesë e Allahut. Faleminderit.